Se po keni vet, shtu hajni më normal. Të tive. Në mazhë vetja e s'pupinke. Po, me okëll, midhash. Knaq. Po. Se një të mësujoj mëte. Një mësujoj me pit kafe turke i mëte. Po që ajo është me mirë. U kësëm po pjetë e që kafe turke. Se di atë kukër të qësh. Po Allah, bizorit, atë di pit knaq. Bash, bizorit, po. Një të jo është të cve, ne i një mësujoj me filter, me pit. A, po, se, ato karatë. Jo, prënë të një kim. Amo në jo. Dhe prënë të një. Po zis, ma kone se di qysh të rosh. Dhe shpirë që i gëtë, shko në lëku në qëtë venë, atë këmë. Më stanitë, se one... E di. E di. E di, a di në në rënin. E di. E posh. E pel. Në shë shkë një arë ju të rritë, po më nëna mirë shu pak edhe juve se... Mirë se një lëgët. Në adina. Jo se në lëgët, po dhe në adina po të thojnë tani që veç këta përbojnë në kështo, adres për dëna me ju lanë keq, ose me menu keqa në ajsen. A për këptani? E shtë në. Kuku në bëkës këmë hongën së veç. Sa me në modhe që kishë kur të më lëgët. Pëse më rrë? A për të duk në me në modhe? A tharë. Për me? Ju e se për të ngutës. Për Shkurt e mbrom, ta është sa me në madhe. A një shkurt? Qa për në kalëzën, një me e kam, një shkurt për më rësi pyk. Po ty valon sen, së t'ke kalëzën për teja. E qa për dhe me të regu. Po se ke vetit që më t'kalëzën kja. Kur të më veç, mëj me thar kjene e përgjigje, në janë ta në shkallja, ja për disi, për shka me t'kalëzën, a kupta? A për të shka me dit për me? A një dhe faj. Jëta e në Gjermunia, ma kam shumë qatë me jetu në Kosovë, se më pëlqenë Kosova shumë. Edhe... Edhe po... Ka zgjida e dorës. Kushti kanë gjithë që a e kitë mjelta? Jo, të mitë janë. Vëq me të shikë ma. E tjetër që me kalëzu. Jena të të mitë. A të pëlqenë djemë të Kosovës, shtë? Djemë të Kosovës, kështë që shdoke na me... Që është duke në dhe që të rabuarën pa me. Me të kalëzun drejtëm këta shqiptarët se jetojnë jashtë, shqiptën po më jam pëlqenë ma shumë. E pe di. Amo shqiptë këta në Kosovë bëjnë ma shumë hajgore, djemë. Edhe në dhe kur të ngucin e kështë i kanë da ngucin kështë me hajgore. E atë janë Gjermoni veç zdinë një ngucë asë femnat. Së rëzështë të kam. Tjetër... Po vetë në isa tjetër. Tjetë, pëllqenë këto ma shumë djemë të Kosovës, se jetojnë Kosovë, anë në Gjermëni. Pi pa më e së.